Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. OBSH jep lajmin e mirë për hapjen e aeroporteve dhe mënyrën se si do të lëvizim, duke filluar nga muaji tjetër. Një lloj pasaporte vaksinimi për të promovuar lëvizshmërinë ndërkombëtare pas pandemisë së koronavirusit, i dërguari speciali i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, OBSH, për urgjencën e koronavirusit, David Nabarro foli për këtë intervistuar nga Sky News. Jam absolutisht i sigurt se në muajt e ardhshëm do të kemi shumë lëvizje dhe mendoj se është padyshim e rëndësishme që të ekzistojë një lloj certifikate vaksinimi për të lehtësuar kushtet të lëvizjes për njerëzit, shpjegoi ai. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.